patur në njëherë, do ta kisha në njëherë këtë problem. Zonja Date është një nga zonjat simpatike, më fal. Okay. Ka milituar në një ambient ku duket sikur ishte dominancë maskullore. Ndërkohë që kur jenë showbiz, duket sikur dominanca femërore është më e madhe. Ama dhe zi, unë kam qenë fëmi, o si mbretreshë më banim, se ishte bukra e dhellë, po dhe mëndësur. Kështë që i shkonin paralelisht atë më dyra. Ti e kam pasur fëmi, po unë ti e kam pasur zysh. Ato ti e kam pasur zysh. E që i rria poshtë dritare, dhe në mos i hapë to. Me zonë e kam pasur në politikë. Ta vijoja dhe unë mendimin tim me që ndërpreva këtu. Po mendoja sa të vështirë do ta kisha po tisha në një fush tjetër. Po tisha tjetër, përveç se Amerikës ku jam shkolluar edhe Shqipërisë këtu. Me siguri që ta kisha patur me siguri që ta kisha patur të vështirë. Vendi ku jeton, ku shkollohesh, ambienti familjar ndikojnë shumë se sa vetbesim merr dhe pastaj se si vijon edhe jeta jote. Natyrisht fusha e televizionit ku un jam, jo vetëm showbizi, po edhe gazetaria thjesht të qenit në ekran ta bën më të thjeshtë sepse pamja ndikon, patjetër që ndikon. Am kanë ndihmuar mua shumë, kanë ndihmuar. Më kanë ndihmuar për të patur një avantazh kërshi burrave të tjerë ose vajzave më të zakonshme në pamje, po themi. Po. Megjithatë, shoh që vajzat e gratë kanë shumë të vështirë. E kanë shumë të vështirë në një vend si ky. E kanë edhe të vështirë edhe në vende të tjera, po sidomos në Shqipëri. Në Shqipëri. Ju keni ardhur në Shtetet Bashkuara. Ndihet do të thënë po e quaj mënyra se si trajtohet ose si konsiderohet? Në Amerikë ku unë kam parë se si trajtohen gratë, kam parë një formë sjellje të tyre si burra për të arritur suksesin dhe për të qenë sa më lart në karrierë i duhej që të silleshen si burra. Kurse këtu në Shqipëri nxjerr pak 12-ën. Kam idenë se këtu në Shqipëri thjesht i mshojnë më shumë pjesës pamjes, pjesës estetike, për të dukur sa më femërore, sepse mendojnë që kështu arrihet më kollaj suksesi. Shihen një nga thënjet, ne jemi kthyer në burrat me cilët do donim të martoheshim. Po është e vërtetë. Jo, është vërtet, ka një të drejtë, ka një të drejtë. Po. Sepse është një nga thënjet. Po. Në momentet të caktuara, Gloria Steinem, po. Duhet të humbi atë që ka thelbin e saj, feminilitetin, për të arritur një objektiv që është një ëndër krejt normale. Në një vend të zhvilluar, po më ka shumë gratë duan ta manifestojnë feminilitetin. Në fillim, janë arritur në cilësi apo në sasi? Në një vend të zhvilluar ku vërtet gara është shumë e vështirë, duhet të jesh si burrat. Shko në një vend të zhvilluar gara nuk është e vështirë se lojrat ato rregullat e lojës janë shumë pasta dhe shumë të rregulla. Në një vend të zhvilluar gara rregullat e lojës prapë vështirësojnë punën për gratë, sepse gratë edhe duhet të jetë sepse nëse ti vjen në gara me rregulla të njëjta, është shumë e kollajshme. Problemi është sikur më futesh në garë kur doktori është një 2 kilometra para meje dhe më futu një sudim pas 2 kilometra jo, para doktori. Është më e thjesht për burrat, sepse burrat nuk duhet kujdesen për një familje, nuk duhet kujdesen për shtëpinë e tyre. Janë në një botë moderne edhe burrat kujdesen. Patjetër. Kujdesen. Patjetër. Në një vend si ky kujdesen? Po. Po në një vend si ky ka që kujdesen, ka që kujdesen. Ka të drejtë. Madje kanë filluar marrin edhe lejet. Unë nuk po e besoj kujdesin e tyre. Ku jetojnë? Kolonë familje. Ku i keni parë kaq shumë familje? Kujdesen kaq shumë për familjen edhe për fëmijët. Mjafto që burrja shkon në punë. Shkon në punë? Po, edhe gruaja shkon. Po. Patjetër, po gruaja duhet të bëjë të dyja. Fal, dakord, shkon dhe gruaja në punë. Po ku shkon gruaja në punë, kush merret me shtëpinë? Atëherë që shkon dhe gruaja në punë dhe burri në punë. Jo, gruaja merret dhe me shtëpinë dhe me punën. Kurse burri merret. Për shembull, çfarë bën? Për shembull, çfarë bën një gruaj që shkon në punë nga ora 8 e mëngjesit deri në orën 8 të darkës? Unë nuk e di një gruaj që shkon nga 8 e mëngjesit. Monika, të del kohë merresh me shtëpinë për shembull. Fare, po un kam parë. Jo, fare. Në ndonjë çështë do të bëj një punë në shtëpi. Jo, unë mund të them këtë gjë. Unë nuk duhet dal fare. Mua më ndihmon mamaja ime. Dakor, unë mos kisha mamën time. Unë kam parë marrëveshje në shtëpi. Si gjithmonë sa e dal emision dhe flas për atë me superlativ. Unë kam patur model mamën time. Mamaja ime ka punuar. Gjithkohë, ne pastaj marr nuk është problemi ke burra.